Mirë të ndëruar shikues, në këtë hapsirë të intervistës do të ndalemi pikërisht tek pandemia COVID-19 në vendin tonë. Kam të nejsi në studio, doktor Skënder Brataj, mirë mbrëma, mirë se erdhët. Mirë mbrëma, mirë se u gjeta. Doktor, pa diskutim, ky vit ka nisur me një shpresë. Shpresë se së shpeti do të nisim tashmë edhe vaksinimin në Shqipëri, një vaksinë e cila pa diskutim është pritur prej kohësh, por së shpeti do të jetë reale. Kjo në jep mundësin që do t'i kthehemi jetës normale? Sigurisht do t'i kthehemi jetës normale. Bota me pandemit ka kaluar s'ka pas vaksina dhe ishtë kthyer jetës normale. Ka bërë ciklin e vetë. Tani për fatin e mirë shkenca ka ecur përpara. Për fatin e mirë, po të shikojmë të dhënat, janë gati 88 milion të infektuar në botë, që po t'i kthehemi fillim shekullit të kaluar, që ishin gati 50-100 milion njerëz të vdekur nga pandemia e gripit, dhe nuk mori këto për masa botërore si shmori SARS-CoV-2-shi. Shkenca kuptohet që jetën përpara, trajtimi është përmirësuar, vaksinat kanë mbi 100 vjet që kanë filluar të aplikohen. Bota shkencore dhe bota e pasur, duke parë që nuk ngeli njëri pa u prekur, u lëshuan drejt vaksinës, drejt studimit kërkimi shkencor, dhe i realizuan atë. Kemi folur edhe herë tjetër, tu dhe kemi thënë, unë personalisht jam shprehur që brenda vitit do të vinte vaksina, dhe për fatin e mirë erdhi. Ose duhet shikojmë, mos kemi memorien e shkurtër, mos të harrojmë përpjekjet që bëri bota në pandemitë e 30 vjetëve të fundit, SARS-i dhe MERS-i, që ishin me një vdekshmëri shumë të frikshme, nga 9.4 dhe në 36%. Dhe aty bota shkencore u lëshua shumë se në fillimin e kësaj pandemie, për kërkimin e një vaksine, sepse kishte atë vdekshmëri shumë të lartë. Por, për fatin e mirë, funksionoi izolimi në atë moment, funksionoi gjithë rrjeti i shëndetësisë nga epidemiologët dhe u izolua, ka pasur në këto vite tek tuk vatrat vogla që izolohen me njëherë, dhe ajo bazë kërkimore, që ishte mbi SARS-in, detyrimisht i ka shërbyer nisjes së punës për vaksinën. Nuk është se sa lindi pandemia, lindi kërkimi mbi këtë vaksinë. Unë mendoj që ka qenë e gjitha eksperiencë 20-30 vjeçare, e dy SARS-i dhe MERS-it, që përshpejtoi, si mund thuash, punën e vaksinës së re që doli për SARS-CoV-2-shin. Kështu që nuk, prandaj duhet kujtojmë gjithmonë si është historia e epidemie, pandemie dhe e vetë shkencës mjekësore. Po ashtu, pati shtetet të tëra që investuan me fonde të hungura, si mund thuash, ju dhanë kompanive, investoni për atë dhe vetëm investoni, kështu që kërkimi shkencor ashtu bëhet, kur ka burimet financiare në radhë parë, njerëzore, kuptohet, dhe teknologjike. Po çdo gjë është e lidhur me financën. Kështu që ju kujtohet Anglia financoi 70 milion euro në atë momentin e parë, vetë shtetë bashkuara dhe kështu shumë shtetë tjera. Kështu që kjo çoi në mbritjen e vaksinës. Njerëzit me të drejtë duan informacion. Çdo qytetar ka drejtë në informimit, por për fatin e keq, informimin e japin shumë njerëz dhe gjithë se cili ka një qëllim kur jepim informacion. Ka dhe një tez të individuale, themi, dhe dhënja e informacionit. Dhe kjo është pak problem. Individuale, politike, ekonomike, religioze, shtresa shoqërisë që i përkasim e kështu me radhë. Janë të gjitha që ndërturën dhe gjithë se cili ka atë teorinë e vetë. Dhe kjo, doktor, bën të humbë besimi nga qytetarët më pas drejt strukturave spitalore, drejt mjekve, sepse ka rastisur faktën se fundmi që ne të reflektojmë apo të shohim një humbje besimi nga qytetarët për t'ju drejtuar spitalit, për t'ju drejtuar specialistit mjekut, për t'marë këshilla. Sigurisht që ndikon, çdo gjë ndikon, lajmi negativ prapet në shpejtë, lajmi negativ bëhet më i besueshëm se sa i pozitivi, sepse lajmi negativ merret kështu siç vjen, ndërsa ai i vërtetë duhet ta vërtetosh dhe të demonstrosh që është ashtu siç thua. Kështu që janë të dyja, por për hapja dhe dëmi që bëhet, e pam dije, mos të dalim nga tema, mjaftoi një fjalë e presidentit dhe shkaktoi atë që shkaktoi në Amerikë. Me pa të drejtë. Dhe njerëzit janë të bindur që ka të drejtë. Po, lajmi u hapë këshu në erë, pa vërtetuar asë gjithë, se të gjithë gjukatat e vërtetuan që nuk ishte. Këshu që
Ai duhet të them, lajmi i keq prapet shumë kollaj dhe hajde ti dalësh pasaj, pati një rrym kundër vaksinave para disa vitesh, që thoshin që vaksinat e fëmijët mund shkaktojnë dhe autizmin. Rastisi një pacient për shumë. Një ndër cilat ishte vaksina e fruthit, po. Por jo se e shkaktoj, se nuk u vërtetua që e shkaktoj, një person ka një smundje që në një moment caktuar zbulohet. Rastisi ose koincidoj me vaksinën, apo me një terapi tjetër, apo me një teknik mjekësore të momentit dhe janë gjisim asaj. Shumë erë në mjekët themi shumë erë që, shiko, gjëja me keqë është me personet që kanë smundje. Se kur vinë, të vinë me një simptomatologjisht i thua, ah, okej, është skuilibruar nga smundja dhe ajde ta ndërko, mund të ketë një të re. Pa. Dhe ne harrojmë që të indagojmë në njerë, të hetojmë më shumë dhe mund të ketë dhe fatalitete. Kjo është, këtë e kam si eksperiencë pune tek fatalitetë që ndodhë në mjekësi, aventja verë, si i thoshim ne, që si duhet të parandalosh, që që mos e merë për skontato atë që të vjenë që është ajo që shef. Atë e shef vetëm me prova, me analiza, me shumë radhë. Që që edhe vaksinat, ka akoma nga këto shoqatat në vakstën, po u vërtetua katër cipërisht që nuk ishin të vërteta. Kjo vaksin, që vinë tani, nuk është virusi dobësor, janë proteinat të virusit. Po. Që njësh duhet din që vaksina nuk shkakton smundje. Në qofë se do të ketë efekte ansore, flasim gjithmonë për efekte ansore, është një protein, e një virusi, është një protein që hynë në organizëm, o me virusin, o me ne, është qelës i lidhje së virusit me qelizën. Proteina spike, në mos nga bëj. Në qofë se një person është alergjik, ka shi një alergeni, themi ne, që mund tjetë që nga virus, mund tjetë që nga përbërsit e plurave, e polini, e vetë përbërsve kimik të holuzve, të antibiotikve, apo të gjithë të zhdulloj medikamenti. Dhe mund të japi një efekt ansor, një reakcion alergjik, se nuk mund të shkaktoj sëmundjen. Pra, nuk është efekt ansor se të shkaktoj sëmundjen virusi, është një efekt ansor i komponentet tjerë, ose dhe i vetë virusit që ju jeni alergjik. Edhe po ta menit, do të ju shfaqe me një form alergjike. Pa. Kështu që janë vërtetuar me numra, aq sa e parashikon ligji, dhe po flasi për dy agjensi ndërkombëtare, FDA dhe EMA, ato amerikane dhe europiane, që janë aq filtra për të kaluar, se dhe në të gjithë në fillim ishim skeptikë që... Dhe shumë strikte, madje EMA, në unë kam patur shpeshherë në fakt komunikim me një profesuese shqiptare nga EMA dhe të regonte rigorozitetin dhe gjithë procedurës strikte që kanë ndjekur ata në aprovimin e kërë vaksinë. Ndërshtetërore, nuk kanë asë një varësi politike, asë interes ekonomik, dhe janë të normal të pa kompromentueshme. Që që garancia është tek numrat, tek fazat, që shikon faza e parë, e dyta dhe e treta dhe sa janë diagnostikuar. Gjë që për shumë nuk u bë me Kinë ose me Rusinë, nuk i plotësoj ato numra 35-20.000 të vaksinuar vullnetarë, për të parë efektet e vaksinës. Kështu që vaksina është mëse e sigurt, këto vaksina që të paktën kalojnë nga këto dy agjensi janë mëse të sigurta. Puna kërkimore vazhdon dhe unë mendoj që brenda një kohë shkurt do dalin dhe vaksinat të tjera, sepse ishin gati 20 gati. Kjo do lehtësoj, disi nëse... Që do lehtësoj... Po, kemi parasysh edhe Italia është një nga shtetet të cila po përgatis së fundmi vaksinë. Po përgatis së fundmi, ndofta dhe më komode me një soministrim vetëm, e këshu me radhë, e kemi dhe më afër dhe vendim fqinjë, dhe kur fillon prodhimi, detyrimisht shtetet e pasura, që mund t'i marin të gjitha, nuk mund të mbrohen, po nuk u vaksinua gjithë njerëzimi. Doktor, bëjmë një rezume, të themi, prej 10 marsit deri më tani, si ka qenë fluksi drejt numrit të gjelbër pra të urgjencës, mëraku që shfaqin qytetarët në raport me tani, ku ka edhe një shtrirje, themi, edhe mjekët e familjes kanë marrë kompetencat e tyre dhe ka një ndarje, të themi, të gjithë trajtimit të koronavirusit. Për fatke që jemi në kuotat e 1.223 humbje jetësh, gjithë se bashku të donin mos kishte asë një humbje jetë, por me se duket këj virus ka qënë i pa parashikueshëm dhe i pa besë në raport me këtë pjesë.
Çfarë mund të themi nga piknisja e këtij e kësaj pandemie në vendin tonë deri më tani? Si janë raportet, fluksi i telefonatave, ankthi i njerëzve e gjitha? Shiko, nuk ka smundje që nuk shkakton vdekje. Po. Në Shqipëri vdesin 22-24.000 njerëz në vit nga të gjitha smundjet. S'është vetëm kjo smundje që vajti muaj 11, si mund të themi, me 1200 veta, kështu që nuk është një gjë e re që po na krijon atë problemin e shtimit të vdekjeve për arsye se çdo smundje që ka ardhur dhe smundjet më të thjeshta kanë atë përqindjen e vdekshmërisë tyre. Siç u thash pak më parë që dy pandemit e fundit kishin një përqindje shumë të lartë vdekshmërie. Këtu nga 14 që ishte në fillim jemi si në rang botëror në 3% të vdekshmërisë të cmurve, jo të infektuarve. Po. Pra, po ta marrësh pasaj në total, është një nga pandemit me vdekshmëri më të ulët në të gjitha pandemit që kanë kaluar, që ka kaluar njerëzimi. Fillimi i pandemisë ishte të merri më shumë se sa vetë që shkaktoi pandemia, se po të marrësh do mujtë e parë, nuk patëm, që fa numra patëm. Kur, po, morën masa me njëherë i zëdi. 30, 20, 70, kur arriti 100, me nduam kështë disë që farë. Nërsa sot, jetë tek 700 e tek 800 të infektuarve, edhe si rezultati i shtimit kapacitete, po edhe si rezultati shtimit të përhapjes infekcionit. Se kuptohet që përhapja infekcionit është e lidhur me shumë faktor njerëzor, me masa prandaluse, me respektim ose jo, me kufizime, e kështu me radhë. Njerëzit fillim ishë shumë të shqetsuar, dhe sidomos më kujtohet ato periudhë të merit të ditëve të para, që njerëzit kishin hallën e fëmijëve më shumë se sa të vetes. Po. Edhe gjithë kush telefononte, të lutem do të bëj një tampon se kam fëmijë. Lutem bëj. Për fatin e mirë me fëmijët u tregua shumë zemërgjerë, si mund thoshë atë imuniteti që ata kanë marr nga prindrit, nga nëna sidomos në vitet e para të jetës luan një rol si për çdo smundje. Prekja e tyre fillon në adoleshencë, po ta marrësh nga 12 vjeç e lart, do të thotë sa më shumë i largohesh imunitetit të vaksinave dhe të prindërve, se vaksinat bëhet në moshën, në vitet e para të jetës, fillon infeksioni, por pa dhënë komplikacione dhe humbje jete. Kështu që edhe vaksina që po flasim me numra dhe me shifra kaq të mëdha, duhet përjashtuar kjo moshë nga 9-16 vjeç, gratë shtatzana, kështu që bie numri i atyre që duhet vaksinohen. Mos ta harrojmë se edhe një goxha numër është imunizuar, si mund thuash, edhe pse është e këshillueshme që sa kemi imunizimin, sepse disi referohemi studimit fundit që ka bërë Akademia e Shkencave, do duhet të jemi pak të kujdesshëm nëse qëndron ai studim apo jo, pra si është bërë studimi, sa i jemi vërtet në Tiranë, në kryeqytet 50% të imunizimit. Jo, unë nuk kam marr pjesë në atë studim dhe nuk mund të flas me kompetencë, po si njohësi situatës. Po. Dhe si ndjekës i gjithë dinamikës pandemis, mendoj që ishte pak incituar si konkluzion, për arsye jo të metodave apo çfarë është ndjekur, për arsye të numrit, për arsye të metodologjisë, grup moshat, personat, sepse në qofë se ke vajtë në qendër shëndetësore, dihet që vinë të smurë. Ose ne e shikonin vetë në momentin e partë të pandemis, qofë se ju kujtohet, testet që bërim në ditë dhe një përqindje shumë e ullët, 5-6% arriti infekcioni. Në një periud caktuar, mbriti vajtë në 38%, por ishte e momenti ku testoheshin njerëzi që kishin shënjat e simptoma. Pra sa më shumë njerëz nga ta testoje, aqë më e lartë ishte përqindja e të infektuarve në krasime testet që bëheshin. Kështu që edhe këto testet, tani, kush e ka bërë të punë kërkimore, shkencore, duhet të tregoj metodologjinë dhe kujt ju bë. Sepse mund të jetë një klaster, ose mund të jetë personi mjekësor që është më infektuar, sepse është më ekspozuar, nuk diskutohet. Pra, po sumor në gjithë të element, është vështirë që të dalësh në konkluzion. Ka rëndësi edhe periuda kohore se kur bëhet ky studim? Periuda kohore, ne në kërkimin shkencor mund të vendosësh të bësh një testim ose një hetim për të parë sa është imuniteti në komunitet, sa është imuniteti në komunitet, mirë thash. Dhe vendoset, po jo me 800 veta, dhe janë shumë pak, jo vetëm në qendër shëndetësore. Pra, duhet marrë një palat, një lagje të tërë, që të shofësh në bazë të numrave që merë në studim, se sa ka dalë, sa persona kanë qenë të infektuar ose jo. Nësa kur me një qendër shëndetësore, që shumica e personel mjekësor, ose shumica e personel që vinë janë të cëmur,
pjesa më e madhe e njëqind smurit detyrimisht do të dalin ato shifra. Unë nuk mendoj që është ajo përqindje në Tiranë, dhe nuk është vetëm Tirana, sepse në qytetet e tjera që shohim, Korça, Shkodra, Vlora apo në qytet tjetër, do të ketë rritje mendoj sepse e kanë kaluar më pak njerëz sesa Tirana. Po. Dhe njerëzit janë infektuar ose që e kanë kaluar, nuk janë më burim infeksioni për të tjerë, kështu që bie mundësia e përhapjes së infeksionit. Por të dashën konkluzione të tilla, 50% në një moment të tillë të pandemisë nuk është e këshillueshme. Kjo, doktor, pa dashje, pra ky lloj konkluzioni, ky lloj studimi pa dashje devion rëndësinë për të vaksinuar. Nuk është se krijohet perceptimin publik tek qytetarët që okay, ne kemi arritur një imunitet të tufës, 50 në masën 50%, si rrjedhoi është pa nevojshme të bëhet vaksinimi. Pra shkon gjithnjë shkak pasoj. Nuk është vetëm vaksinimi, mbritja e një shifre caktuar, një përqindje të caktuar të imunitetit ka të bëjë me sensin e mbylljes ose jo, respektive më të masave, sepse kur infeksioni është në masë, po. Nuk ka më sens që të izolosh, të mbash masa shtrënguese ose edhe vetë përdorimi i maskës. Pra, kur mbrihet ajo 67%, do të thotë që njerëzit do të lëvizin të lirë sepse edhe ata që kanë ngelur do ta kalojnë sepse nuk ka mënyrë tjetër se si. Kështu që në këtë sens ka një sens ose një përgjigje negative ose një reagim negativ sepse njerëzit thonë ok, nëse jemi këto për masa, pse do mbajmë më masat mbrojtëse, pse do mbyllem më në shtëpi. Dhe është kjo pikpyetje edhe për ata cilët e kanë kaluar koronavirusin. E dyta, vaksina është një gjë tjetër që shkakton një imunitet që s'dihen akoma, nuk ka studime akoma finale për sa kohë do zgjasi. Po, edhe që kur jetë 50% të 50% të tjerë, u shaktojë të smunde, ja ka atë përqindjen e humbjeve të jetës dhe të pacientëve, kështu që është e këshillueshme në çdo moment. Kjo nuk është një vaksinë e detyrueshme si gjithë të tjerat, sepse në gjithë botën ka vaksinat detyrueshme dhe vaksinat fakultative, që i bëjmë, por nga që kam dëgjuar me personel mjekësor dhe njerëz, duan që ta bëjnë, sepse nuk jemi ne të parët që po e bëjmë dhe po e shohim gjithandaj që po bëhet vaksina dhe ka atë mbrojtjen e lehtë, si mund të thuash, nuk të shkakton sëmundjen, por të shkakton krijimin e antitrupave kundër kësaj sëmundjeje. Është shumë e këshillueshme. 50% edhe sikur të jetë, nuk mendoj që duhet të jetë kundërindikacioni vaksinës, sepse edhe personat që kanë kaluar është e këshillueshme që ta bëjnë. Doktor, jemi pothuajse në minutat e fundit, po kurse si nuk do doja që ta shmangnim pak çështjen e masave, edhe sa kohë do duhet që ne kemi një orë policore tashmë të vendosur prej orës 22 deri në 6 të mëngjesit dhe një tjetër masë e rëndësishme është edhe vendosja e maskave në çdo ambient të detyrueshëm. Ndajemi në dy momente, të gjitha ta personat cilët janë negativizuar, pra e kanë kaluar koronavirusin, pse do duhet të mbajnë maskën njëjtë me ata cilët nuk janë infektuar? Dhe për sa kohë do zgjasin këto masa? Masa do zgjasin derisa të bëhet imunizimi, tham, i tufës ose i popullsisë. Respektimi masa ka të bëjë shumë se kjo pandemi ta ndryshon kurbën në ato 2-3 javë me njëherë. Sa i respektor masat dhe shëmbulli më tipik është Anglia. Po. Veç fillimit të pandemis, në fund vitin e kaluar, u hapën stadiumet. Sot, Anglin e ke me 54.000 infektime në ditë. Po arrin me ato dhe ka bërë 58 milion teste. Pa i bjet këtë testuar këdo. Që do të thotë, vetë testimi, izolimi nuk funksionon në qoftë se nuk i respekton masat, qoftë se nuk mbrojë që mos të virusi. Basë ndeshjeve erdi, kjo gjendje që erdi, ndofta përkon edhe me zbulimin e shtamit të ri të virusit, që është një koincidencë me masat që nuk u respektuan në Angli, më shumë se sa se ky shtam është izolur që në shtator. Po. Dhe në atë studim që u bë, rreth 4-5.000 në atë zonë të Londrës, 1.100 dolën të infektuar me shtamin e ri që doli. Nuk janë izoluar shumë në shtetet tjera të botës, që të themi se tani thonë, okej, i shtuat masat, po pse rri Anglia vetë me blokuar me avionët direkt me të, kur dhe nga vëndet e tjera vinë. Nuk ka një alarmizm. Unë mendoj që më shumë është kjo rrjedhoi e mos respektimit të masave, e mund të quash një eksperiment që dështoj,
si në fazën e parë dhe në fazën e dytë, si me mos mbylljen e fillimit, po dhe si me lirimin e masave në atë farë mase të dërgosh njëri në stadiume, ku në i tregoj vetë Italia në Bergamo, kur bën ndeshja në mars në, me Valencia dhe ndeshja këthimit dhe i pam pasojat e Bergamos me gjitha të kamiona. E një taj gjohë për sëritani, këshu që japë sepse ne ngurojmë që të ndryshojmë njërë drastike masat. Pam që kufizimi i orës policore, mbajtja e maskës, i gjena dhe mosapja universitetit, ndikuan më smirin kontrolin e pandemisë. Na quan në këtë kontrol dhe mos ngarkim të sistemit dhe mos kapitulim të sistemit, në falë masave, atëherë, në që fëse funksionuan, dhe ne kemi bërë modelin tonë, duke parë që nuk ka një model të përsosur në gjithë botë, nuk ka një shtetë, edhe vetë Gjermania ka 20 e ca mijë të infektuar tani. Oh. E imbrojt, jemrojt popullësin, po si duke të jo pandemi, do të bëjt gjiro në gjitha ato vëndet. Sa më eftot është klima, aq më shumë po ndodhë, si në Amerikë, si në Rusi, dhe në shtetet më të ftohtat e Europës. Dhe vetë Anglia dhe Gjermania. Kështu që, kjo eksperienca jonë po na mësojnë që, okej, e përgjithshme është kjo, masa liruse shtrënguese, po kë, do mbash më shumë dhe kë do mbash më pak. Unë mendoj që oraret e natës janë tipike të rinjve, sepse në komunikatën e djeshme, dëgjuam dhe nga drejtoresha e IShP-s, që tha që mosha e të infektuare në 25 e lartë. Kështu që ato janë më të ekspozuar dhe ato janë tipike të orëve të natës, si mund të thuash që e shpërndajnë infeksionin në mënyrë shumë të madhe, shumë të shpeshtë, dhe vetë nuk pësojnë gjë, po e pësojnë prindrit. Prindrit, po. Kështu që këto masa janë në këtë shkallë. Dhe masat që morën për festat e fund vitit, do dhjetë ishë nga data 24 dhe 24, ishim për këtë qëllim, sepse grumbullimi në për restorante, grumbullimi njerëzve në për banesa, ku në një kohë që janë të gjithë pushim, do të shkaktonte një parajsë infeksion dhe prap ne do të presim 2 javë që të shofim se cili është rezultati dhe si ka funksionuar, si ka manifestuar. Po shofim që këto ditë ka një tendencë rritje, po. Tendencë rritje, kështu që duhet që ta kemi në kontroll situatën, për fatin e mirë është në kontroll. Me të drejtën isha shumë i shqetësuar në fundin dorë fillim dhjetorit, se arritëm 506 pacient në 20 ditët e fundit, që kishte një 8 pacient në ditë, pavarësisht sa unitë dilin ishte plus. Duke menduar që 8 pacient në ditë të ymë, për 30 ditë do 240 shtretër. Pra, ne, sepse në fundit, qytetari bën telefonatën, çdo institucion ka punë vetë, po shtratin do filloj që nga marja në shpi, mos mbajtja në ambulancë, shtrimi e kështu me radhë, janë një zinxhir i tërë, por që detyrimisht qytetari morën një 27, thotë dhe pse më bën për jashtë, pse s'më gjejmë vendin, pavarësisht që janë shumë institucione në lojë të cilat duhet të organizohen. Dhe kjo mënyrë menaxhimi unë mendoj se ka qenë e dura deri në këtë moment të kontrollit të kësaj pandemie. Dhe shpresojmë që, jo shpresojmë, po kemi kaluar gati, jemi në muajin e 11, ka bërë një cikël goxha, do të jenë edhe pak muaj, ardhja e vaksinës do të ndihmoj më së miri. U ke shpresuar që nga mezi i vitit, nga vera të shpresojmë që të fillojmë normalitetin dhe rutinën tonë të mëparshme. Doktor Brataj, faleminderit shumë që ishit me mua. Gjithnjë kënaqësi t'ju kem në studio. Faleminderit juve.